procesi i këshilltarit special i kryeministrit të rumun është ai që ka mbritur në këto momente në Tiranë. Ndërkohë që procesi i Berlinit të zhvillohet me mbështetjen e Komisionit Evropian, institucione financiare ndërkombëtare dhe shtete anëtare të përfshira në proces, Austria, Kroacia, Franca, Gjermania, Italia, Slovenia dhe Mbretëria e Bashkuar së bashku me vendet e Ballkanit Perëndimor, është një ndihmështesë e procesit institucional të integrimit në Bashkimin Evropian dhe shteteve bazuar në miratimin e akis komunitar, pra e rregullave, ligjeve dhe dokumenteve të Bashkimit Evropian. Agenda e ndërlidhjes, procesi referohet shkëmbimeve humane, bashkëpunimit ekonomik, bashkëpunimit politik të rajonit. Brenda kësaj agende, procesi Berlinit ka patur marrëveshje dhe projekte në fushat e transportit dhe infrastrukturës, bashkëpunimit ekonomik, bashkëpunimit të rinjve dhe bashkëpunimit mes bizneseve dhe shoqërisë civile të Ballkanit Perëndimor. Në kuadrin e procesit të Berlinit janë krijuar dhe zyra rajonale bashkëpunimit, forumi investimeve i dhomave të Ballkanit Perëndimor, që është konsideruar dhe një nga rritjet më të rëndësishme.